Rikthehet frika e një vale të dytë të pandemisë në Gjermani. Dhe alarmi vjen nga një thertore në veri të vendit në Kütersloh, ku rreth 150 punonjës rezultuan pozitiv me COVID-19. Mjura qytetarëve u shkërkuar të qëndrojnë në karantinë, ndërsa sipas paraprake autoritetet kanë mbyllur edhe shkollat dhe kopshtet. Kancelaria Merkel tha se ajo mirëpriti masat për të parandaluar përhapjen e mëtejshme të virusit në këtë zonë. Gjermania është vlerësuar gjërësisht për menaxhimin e situatës nga pandemia. E pavarësisht se ka popullsinë më të madhe në Bashkimin Evropian, vendi deri më tani ka regjistruar më pak se 9000 vdekje. Por pavarësisht rënisjes së aktiviteteve, disa masa do të vijojnë të jenë ende në fuqi. Një ditë më parë, qeveria bëri me dije se deri në fund të tetorit do të ndalohen të gjitha eventet e mëdha, ku grumbullohen shumë njerëz. Protestat dhe demonstrimet do të vijojnë të lejohen, por sipas dokumentit të qeverisë, autoritetet duhet të ndërmarrin hapa për të zvogëluar rrezikët e infeksionit. Pas konsultimeve me kryeministrat e 16 landeve të Gjermanisë, kancelaria Merkel u bëri thirrje qytetarëve të jenë të kujdesshëm, të mbajnë distancën sociale dhe të përdorin maska. Për sa kohë që nuk ka ilaç ose vaksinë në dispozicion, duhet të jetojmë me pandeminë. Dhe këto janë masat themelore që mund t'i përmbajmë për të mbrojtur njëri tjetrin, ishte mesazhi i Merkel.